Reshet e shiut të ditëve të fundit në qytetin e Kuksit kanë sjell probleme edhe në rrugën e Kombit. Në vendin e quajtur Fush Dukagjin ka patur rëshitje dherash dhe gurësh, çka ka bërë që automjetet të lëvizin me vështirësi. Por edhe më problematik është fakti se shirat në këtë qytet kanë rifilluar, ndërsa firmës që mbirmbante rrugën i ka mbaruar kontrata dhe prej një muaji nuk është kontraktuar asnjë firmë tjetër. Shemja ka ndodhur në kilometrin e 10 në Kolsh. Meqense ne kontrata na ka mbaruar, ne vazhdojmë dhe po e mirmojmë ditën edhe natën. Pasi e shohim që obligim për ta mirmajtur, meqense e kemi pas edhe më përpara. Problematik në qarkullim ka patur pothuajse në të gjitha rrugët rurale të Kuksit. Ndërsa në Gjirokastër për gati 2 orë aksi nacional Gjirokastër Kakavi ka qenë i pakalueshëm për të gjitha mjetet si pasojë e rrjedhjes së furishme të përojit të Kërdhocës që doli nga shtrati. Dalja për rojit nga shtrati ka shkaktuar vonesë të autobusëve të cilët bënin linjën Shqipëri-Greqi dhe Anasjeltas, të cilët janë detyruar të presin për rreth 2 orë derisa të binte niveli i ujit. Menjëherë pas lajmërimit në vendngjarje ka shkuar policia rrugore dhe punonjësit e ndërmarrjes së rrugëve, të cilët kanë normalizuar situatën. Vajtëm këtë 4 të mëngjesit, kemi arritur bashkë me mjetet me dy fadroma. Kemi probleme këtu se sebep është ujë të tubus Buduku që kalon në Nurë dhe bllokon inertet që vijnë në Amalet. Dhe gjithë kjo problem këtu që depetojnë gjatë. Ne kemi për pamundur, mos kemi ndonjë problem, mos bllokojmë qarkullimin. Ndërkaq shtabi emergjencave civile në institucionin e prefektit të Gjirokastrës ka marrë masa konkrete për përballimin e gjendjes jo vetëm në Gjirokastër, por edhe në dy rrethe të tjera.